Faleminderit kryesues, vetëm për shkak të informimit drejt edhe me që më përmend emrin nga zoti Çolaj, po dua që ta shfrytëzoj këtë të drejtën e polemikës, po pa dashje të polemizoj rreth saj sepse kaq çka dëgjum nga zoti Çolaj është përshkrimi i vendit punës të policit. Unë besoj që e ka gabim për shkak se policia Kosovës çdo pjestari policist Kosovës, kur aplikon, ai është i njohur me kushtet e punës, prandaj një gjë e tillë besoj që nuk ishte vendi këtu. Po dua që t'ja rikujtoj zoti Çola se gjithë natyra punës e policist Kosovës është kjo, edhe kur ka qenë drejtori policist Kosovës, situatat në veri nuk është mirë që të shfrytëzohen për poena politika apo për sulmu qeverin këtë rast, sepse unë nuk besoj në asnjë mënyrë që polici Kosovës e redukton veprimtarinë e tij, e redukton ushtrimin e detyrës tij ndaj atdhevëve, ndaj shtetit, në atë se apo miratohet ligji për pensionim parakohshëm apo jo. Pra, është fyerje që të lidhen këto gjëra për shkak se asnjë polici Kosovës nuk e rrezikon jetën për asnjë paro të mundshme në këtë botë. Ata po bëjnë një punë çmueshme, te e çmueshme, gjithë jemi krenar me ta, gjithë jemi krah tyre, por nuk bën që këto gjëra të lidhen. Dhe ne, unë në asnjë moment nuk thash që qeveria Kosovës nuk do ta bën këtë ligj, por e thash që 12 vite ka qeverisë PDK-ja dhe është pak e habitshme se si për 2 vite në opozit juron mend se po dashka më bon një ligj i tillë. Pra, për mos ketë këtë kuptime, ne nuk e kemi thënë, nuk e themi asnjëherë që nuk do të merremi me këtë ligj e me këtë kategori, por skema pensionale, reformimi i skemës pensionale është një punë që duhet kry e unë besoj që shumë shpejt qeveria do të asjel këtë projekt ligj për skemat, reformimin e skemat sociale e në këtë reformim do të këtë vend edhe për trajtimin e këti ligj. Faleminderit.